Loja me pyetje ka vazhduar gjatë mbrëmjen e djeshme në shtëpinë e Big Brother VIP Albania. Banorët kanë pyetur Oltën nëse është gati që kur të dalë nga Big Brother të filloj fëmijën e dytë dhe ajo tha, mezi po pres. Mos harrën të bëni subscribe që e në Shqip faqe të informohuni me fakt interesant të Shqip. Përveç kësaj, ajo tregoi edhe diçka që pak e di, madje edhe partneri i saj nuk e di sigurt. Para se të futej në shtëpinë e famshme, ajo ka qenë shtatzën katërjavshe dhe ka humbur fëmijën. Është diçka e dhëmshme për të, por që e ka kaluar me sportivitet. Madje kjo ndodhi e ka shtyrë edhe më shumë që të pranoj përfundimisht ftesën për të bërë pjesë e spektaklit më të madh Big Brother VIP Albania. Olta shpreson që kur të dalë, Zotit ta bëkojmë një tjetër fëmijë dhe ne urojmë që dëshira t'i plotësojë.